Antat italiana që doli kretë e kundërt, u provua erdhi dokumentin Shqipëri dhe për padi, për kallëzim të rrem, ligji shqiptar të dënon. Përse Spaku e mand bllokuar në gjykatën e lartë të dosjes? Për deklaratë publike është Aljani. Të lutem, se do dal aty, jo nuk po harroj, po mos më ik kësaj. Sot e kësaj dite dosja është e bllokuar dhe nuk jepet zotit Maltezi në mënyrë që të bëj padin për kallëzim të rrem për zotin Balla. Pra gjitha është mbi një sajes dhe ky vazhdon hetohet. Zoti Saljani është mburg për një deklaratë nga Selia e PD-s. Po apo jo? Absolutisht. Persekutimin ndaj Fatmir Mediut. Fatmir Mediun e trajtojnë sikur të jetë magazinier, ka qenë ministër zotëria, nuk mban përgjegjësi juridike ministri për mënyrën se si administrohet dhe magazinohet baruti në një qendër të caktuar. Pra kupton se me këtë logjik ne mund të fusim mburg çdo ministër shëndetësie për një pacient smur i cili mund të ketë marrë medikamentet gabim apo trajtim të gabuar. Në këtë sens, përsekutimi politik që i bëhet opozitës shqiptare ka qenë vetëm e vetëm për të mbajtur të bllokuar opozitën që vëmendja të ishte tek opozita dhe këta të vjedhnin lirshëm. Nga ky moment e mbrapa nuk ekzistojnë më këto kushte. Ka dalë Luani në fush betej dhe ju siguroj që demokratët do të mobilizohen sikur më parë me të gjithë aktorët dhe faktorët e shoqërisë civile për ta çuar përpara agjendën. Është më së mjaftueshme që kjo tufë hajdutësh të dorëzojnë atë që e kanë rrëmbyer me banda, atë që e kanë rrëmbyer me manipulim, të shkojmë në një qeveri besimi dhe të masim pastaj supet se kush është më i fuqishëm. Patjetër. Le të na votojnë shqiptarët. Patjetër, qeveria e besimit u dha shembullin Maqedoninë e Veriut. X ditë para zgjedhjeve parlamentare u ndodhi rotacioni atje. Tashmë unë po e vendos veten time në rolin e kryeministrit Edi Rama. Pse duhet të jap Partisë Demokratike, qeveri teknike apo qeveri besimi, kur Partia Demokratike mua më dënonson vëllan si të implikuar në laboratorin e Xhibragës, më akuzon familjarë të tjerë qofshin në Akshi, siç është ish numri 2 i qeverisë Zodi Ahmeti, ja akuzon Ramën ku ka dhe audiopërgjime. Ja akuzon familjarë të tij. Pse Rama duhet të jap pushtet kur e di mjaft mirë se në 2019 me zërë priste që të mos merrte pjesë opozita në zgjedhjet vendore dhe bëri 60 bashkitë vetat. Po pushtetin nuk e ka të sjemës, që e jep dhe se jep ky. Pushteti është i qytetarëve. Çfarë bën një qytetar? Çfarë do bëjë në autobus nëse shikon dikë që të fut dorën për të vjedh kuletën? Po 14 vjet që po vjedh. Çfarë do bëjë? A do i kundërpërgjigjeshë? Po ky që u merr bukën fëmijëve, po ky që do bën 1 milion shqiptar, mendon ti që e ka ky në dorë, nuk jepet. Në politikë kjo gjë nuk jepet. Dhe ai që ndron që Rama do të na jap, është ndrimtar. Kjo merret. Si do e merrni? Si çka ndodhur në të gjitha vendet demokratike. Ne jemi vendi NATO. Lut gorile jo thotë të zgjidhni Berisha. Do bëj mosbindje civile. Më dëgjoj pak. Sa qeveri në Europë kanë rënë për shkak protestave popullore? Pafund. Këto 30 vite pafund. Edhe kanë rënë për bileta avioni, për 100 eurosh, për një dark, për një sponsorizim minimal. Po këti që ja paguan një farë biznesmenit Denis 100.000 dollar në Amerikë Sallën për të bërë ky takimin me emigrantët. Çfarë borxhi kanë shqiptarët? Kur ligji shqiptar thot jo më shumë se 100 dollar zyrtarëve publik, a mund ta di këtë? Po këti që i dil ka mamaja pronare e gjysmës bregdetit shqiptar, po këti që i vjedhin ministrat dhe i shpallin burrat investitor strategjik. Mendoni ju që shqiptarët do durojnë këtë dhe do shkojnë të ndjekin zinxhirin e votimeve, se ky nuk bën zgjedhje. Bashkë me shoqërinë civile, bashkë me të gjithë fokus grupet, pensionist të rinjt, biznesi i cili është në kushte presioni fenomenal, nuk ka qenë kurrë biznesi shqiptar në kushte terrori siç është sot. I merr, i detyron të përdorin emrin, u andan ky fitimin biznesit, i detyron të ndjekin politika mediatike të caktuara, se ndryshe të bën atë që i bëri Zoti Tysonbelliu, t'ua hedh në erë biznesit, i vë tarifa mbi birrën. Pra, ne kemi me vete shumicën e shqiptarëve. Me agonin, me agon, pa diskutim, në këtë kontekst, shqiptarët janë me ne, me zërë presin dikën që ti çliroj nga kjo gjë. Faktori ndërkombëtar, mos e harroni, dy rezoluta, CDI dhe EPP, të gjitha partit e djathta në globin toksor, suportojnë partin demokratike dhe janë kunder në rekoregjimit Shqipëri. Janë rezoluta, mor, janë dokumentat firmosura, nga përfajsusi zyrtar të gjithë tyre partive. Mos harroni edhe faktorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, para se shkojmë kujtojmë që Rama ka dërguar një letër EPP-ve dhe u thotë nuk pinuj fare. Ndryshojeni
tekstin e rezervës. Patjetër, më kujto se janë si redaksitë e mediave këtu. Nuk i pin ujë Ramës. Rama është i ka dalë boja në Europë, i ka dalë boja në Washington, nuk e takon më askush. Rama është një izoluar politikisht, do detyrohet të shkojë me dy këmbë të veta, të përballet me ato që ai ka bërë, nuk ja ka bërë Partia Demokratike. Ne pse akuzojmë, nuk gënjejmë. Kur i themi që e ketë vllan që ka udhëtuar me narkotrafikantët, nuk i ka shpikur PD-ja këto. Këta janë akte që i ka kryer i vllai. Kur i themi që ke kapur sistemin e drejtësisë dhe nuk po jep mundësinë Shqipërisë të prosperojë me një sistem pavarur drejtësie dhe e përdor këtë sistem drejtësie si spatë për të goditur kundërshtarët politik apo kundërshtarët e brendshëm politik, kjo është një gjë e papranueshme. Shqiptarët kërkojnë një model drejtësie të pavarur, të cilin Partia Demokratike do ta çojë përpara. Ju siguroj për këtë. E dini pse? Po nuk mundet që katër familje politike në Shqipëri të komandojnë sistemin e drejtësisë me vëllezër, me motra, me nipa, me krush. Po kjo është e turpshme. Ajo që ju bë sistemi i drejtësisë nga këta, do ishte sot Shqipëria do ishte krejt tjetër nëse modeli që u votua në 2016 do funksiononte. Nuk do guxonin këta bënin këto. E ke parasysh kur thot firmosa fap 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 dhe mbyll syt? Po nuk guxon njerit të bëjë tendera sekret. Nuk guxon njerit të përdor buxhetin e shtetit me aq babzi sa e përdorin këta. Nuk guxon njerit të ndërtoj 4 deri në 8 herë kilometrin më shtrenjtë se çdo vend i rajonit. Jo, nuk guxon njerit. Vetëm këtu guxojnë. Sa do të pyes edhe diçka të fundit. Aksioni opozitar, çfarë do ndodh? Çfarë do prodhoj? Kur do nis? Ne jemi në aksion. Unë mendoj... Por me lirimin e Zotit Berisha, sigurisht aksioni merr dimension, aksioni opozitar me Sali Berishën krye do të marrë një dimension krejt të ri. Gjykimi im është ky. Fronti opozitar me gjithë shoqërinë brenda do ta bëj fatale goditjen që do të japim qeverisë. Unë besoj që para vitit të ri Partia Demokratike do të intensifikojë në mënyrë të jashtëzakonshme aksionin e saj për ta detyruar Partinë Socialiste që tulemi bashkarisht të zgjidhim një qeveri besimi, ta çojmë vendin në zgjedhje normale, të mos jenë bandat që diktojnë procesin e votimit, po të jetë vullneti qytetarëve dhe ju siguroj që tani është rradha jonë.